Treba li go ma to nek si ja. A jo svu pepta? Če mi funde duate, sade. Po, is po shkon. Prej që kanë marrë këtë pasurin gjekut, edhe prej që nuk orë zaves minister, du me met pëllon provim në doktoraturës. Ku shkon? Po se unë vetëm, unë e tuta. Tute, po shkoj pe au qoj që tu, e le ti hanë, e i shala helmohen. Masi, s'po ma japin hisën, le ti shkon pasunia. Një loqe. Anë, unë e përri posoj së dhe pak. E drejta penale, ja, mështë. E drejta penale është hamoni. Hamoni doktoratura presni. Këtë me moshkon. Ti në një dy lojësoni një herë, ma në që dhera për të kohë. Falimine. A dhe një tja që rejtë pra mi ka prusë dhe në njëk për kartunit, ha? Pajte e zbol, bre. Doktor, qësh jam? Me sa fini dhe të me vjetë qësh je, je qësh jam, ka ka për bëdo u qësh jam. Pajte e shë, shumë që gjuna. Gjuna? Pse gjuna? Pse gjuna si jo mira? Shumare që nuk je mirë, ti shumë mirë jetë, je shërrezja. Për një me, doktora. Dhe të kështë rrezja? Rrezja është një paciente, këmë poshë në shpital, djef dheqë. Ha? Ku? Në shpital. Ha? Po djef dheqë, qatë ditë ju kështë martu burë, bilash nuk erdhë me marë, heqë. Aja, dhe qa se fa gro që si dëmë burra për zxodhe, e li më si gjenodhe, e i ha? Aj, përkës! Doktor, të do me thonë unë jam si që ajo, ha? Doki, që ja banë analizën? Që analizën, që me hipnotizën, ta këmë programu që lizën dhe shpresoj që si e fakta pet në organizën. Qa o ka thot, bre, qa o ka thot? Pa ku me ditej, non, si dhe këtë ratë mo që përdojnë këse farë terminet mjekësis. Zënë Rabie, analiza po thot që mirje. Për një me! O zëtë faliminderit, O zëtë që farëshlirimi pajtes! Me një herë bën hovëll, edhe ato bën hovëll sa për një mahalë. Doktor, që ty faliminderit për këtë gëzim që ma dhe, këtë lajmë, që, meri, shpresoj që jënë bëllë, qëtë edhe ty, me që pak, doktor, se edhe që te ndarkë doktorin, që besa edhe që ku dush, që ti, na, o zot, o, me që janë i zamuni ma mirë. Do me thonë tash kontrola tjetër mas një mujë, ha? Jo, nuk isha thonë mas një mujë, është mirë me ardhë mas një jave, se mas një mujë nuk dhjeta jesh, ja. Ka dal, qësha jam as jam, ti aje doktora qa je, qërë doktori hamomit je, për a 3 sekundave më thesh jam mirë. Ani dhe ka dal, që unë nuk doshta me tajap me njerë lojmin e keq, unë doshta me tajap një lajnë të mirë, që kur tajap lojmin e keq, ti me poshë ma le. Qka? O, zëtë, Mira të joj nëmë, ndihtat me thëro për ftyre, me lonë dhe këtë burë, e dhe këtë posë, e dhe këta fëmi, hoj këta, për me lonë dhe këtë parë reje, bre, ma e bukra e besionës, mest, bre, mest, buje, flasë i qyqe buzë gremine. Sërë nëmë. Qka bu në kruat mërë trupi? Sopë mëra. Pajtes! Hanon! Bema një kimik! Bema një kimik edhe një letrë të shkryjë të stamentin! O, doktor, kërë se këm po nonën të ledzuk, tash ma se murë vërë që dhe me dek dhe mja njësë dhe me shkru! Hajt një janonë, isma i kadrije, bre! Doktor! Doktor, kalëzëm drejten në sy, kur gjo më sëmrej. Edhe sa këm jetë? Pa, qëta shështora gjosh? Qka janë mërë këto puqëra? Qka është mërë kjo shpikë shtu? Ku ma?
i rozhuga. O, doktor, fol që shë jam. Që që? More, unë e gabime ku më këshyr analizën, gabimi ku më këshyr, nuk jëm tu analiza tua, ti shumë mirje, more, zhoj arabie, shumë mirje. Për ti me, doktora? Po, përbesh. Pa, je i sigur të mira? 100%. Mire, do me thonë që ato analizat e këqia nuk jëm të mija, ta ja, po. Ja. Gabim. Gabim. Zot, që që ro, zot, që që ro. Pojnë, që ke miki veç hëkate se tuk a ka ngri, hëkate se kilci. A tu analiza që i kumë këshyrë, që kanë dojnë kesh, ato qenë kanë të pajtesa gash. Qa, qa pajtesa? Qa, që, pajtes, pajtes, da? Mere, kimi i kinë hokati, se po të vyka ty e shkru në testament, bacha miliona i kujtë, që ato analizat e këshia, në ka kanë të mija po tua. Pse mëre, pse qa këmëne, pse mëre i përzive, qa këmëne i no. E, qa me bo. Pajtes? Qo ku mëre? Hej, oj qi, qu mëre se unë e hajgare bona, sa kena bo mëre, qa bënëm qi, qu mëre, hej, hej! A që ke hongër fyri! O, ti, doktor i hamomit, që jetët në barkë na i shkine. A je bre poshë, zotin a je normal. Në që shakëm, a këm na i shena, a shë mira. O, ku ku që shje zbesi limoni, na që qëm pazora, ku ku i nëne. Doktor, qka i bone, më e pa shkoll, qka i bone? E pa shkë, 8 vjeqorën, 6 vjet, oj gjelëze. Spanjolken me gitore për 6 sahat e ka qenis që ki gjek. Ja, papa, spanjolken me gitore të doktoraturë në ngerat, ma ke pa kri. Portugali, Portugali, për pro. Qashtë, Republika, jo, mlo se këto njeri kur e shë gjallë tutët i hinë e fëtë e le motet. Mlo, ku të bërë pajtës? Qe, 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 ku të bërë pajtës? Ha? Mam! Mam! Qa bo, qa bo? Mam, parolia e qa një të tullujt me mocë. E për dhejt, me këtë resht është të bosh. Aje moca ki pa nej me qenja, ki pa në gjithë njën. Tis, bo! Oj, non, shazëtës jam i... Ha? Pajtes? Mërdina, mam! Më kopi shtriga, më shlikina, mërdina, mam, mërdina! Që një fritora, bre! O, që një fritora, se u koma! Shrek, ako oku me këtë! Qo, që ke që noza? Mërdina, mam! E të pas e pas ka trupe dhe dzit! O, që një shka se u koma, që në krimën! Pa vjen mali, as përse që ndryshu klima, u bofta dhja kjo në qëre klime, qërë ljere. E, po dhjeftë ofta? U mërdhina. Dhjeftë ofta mund zet, hida dhe ljargon bashkë pa në të zumi. Gejat, gejat, gejat! Mam, e kom ditë për që ta ndine dhe gjithë kom ndryshu në tërë. A ti, pis bre! Së në patë kjeshe me nuva, si kur vlo e pota. Po, po, si kur vlo, bashkë si vlo, si për ramizi. Huvala, mam. Se kjo është i qore me pajtese në malë të vesone më shemë. Mërdina, o mamë, mërdina, fdo! Ti që shmunot me ma hu, po më sani në di se e gjemë vetën. Hajse si te i kom plëk të të shoqe e shumë, që jëmë artista, piktor, këmqot, hajtë bënu edhe të si ta. Vërë shpoj që e eksperimentore, instalacione. Kukore publik, kukore! Ka më lopën e thëj vetë kanë dhe zguzën me ma frikë. Asa ta për që në kekë, dhe publik më shene! O, bre? Zet, bre! O, bre! O, bre! O, bre! O, bre! O, bre! O, po me në mërë! O, bre! O, kola! O, kola, bre! O, vëmëre, qko, vëmëre! A ne, jeqëm pa varzina! O, qi! O, qi! E shpia nëm në tënë, cë mund veqon e shpënarë, bre! Qa mërë këse? Ej, a ko mërë, di qka me bëfasë mërë në lukën, a? Qa ka pot mëre me këtë shpi? O gjek bre, o gjek, që s'pu me jetu as një sekund, pa t'ju në zdu me jetu pas një. O më hajgore më bënëm? Rëbi! O më hajgore të e? Qo se e qërë që? Doktor! Doktor! Shoj, shoj! Qo se e rëbë kërë? Po që i doktë?
Ne pe doctore! Mamă! Çka? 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 Mu bëm gjyra? Pëm bjem sysh? Syja? O, për ty dhët me të morë me veti, me të po holku me mu, edhe me thonë, o, që pajtisa për e mi, ajde një qëfar behone e ko, holën e burrit vet që aprish jeshin, a hëndi? Një me, a? A për në ullo kesh, a qëna i bi të vëllin krydja. O gjithë, o gjithë, qëtëso, që të pak veti t'je se gjina për amëleti, si kërket të kishe pos burën, ho dëmë. Pra bidu o dëmë o kungu dhe, shkyja për një. Jo, ham dësh, mo, ham dësh më së fe dë kunglin, a i prej kunglit bile dhe në i fore, mira pe këti, pas fore, flisht më dhe. O gjithë, o gjithë, o gjithë, qëtëso, mu të qëtëso, dhe si që të këveç gojnë e vetë e flishën, e zë të thëjnë, i flishtit flish, i kesht një të kiesh, qëtëso. E, po kja, që kja kërë të punë, fërë të më bë nërvëz, masa ne i po bëna nërvëz, pëse po bëna nërvëz, masa po më nëna mu qëtësu, masa ne i po bëna nërvëz, pëse po më nëna mu qëtësu, ja. Ule se thuj, i vëgli han mëllat atë majve ju pihen dhëmë. E, qa përdo me hërë, që në e vacërës për të begilis, na? Qa kjetë o ngër mëlla? Hej, njerës! Jam pranën të më ka. O që në vëdollë, që në vëdollë, në fësë kë oj qurë. Po, dhe që ato me uniforma si në kontarë që janë. Vështë do të me shku me u paracit me prendë. Mam! Mam! O, e rëbri, ka dalë marë për qëmë pejko, e! Mos piskit, ka dalë për qëmë pejko, me! Mam! Që të si, mëj qik, vesh zëni jëtë për një jetë të mam! A e një, a e pokët, boni, të thire mam, po, në të me thonë, o, e mura vesh. O, në ty të pakta mutë, se ka qa për alici. Shikues të nderuar, ju informojmë se Gjek Setra pasi ishte dëbuar prej shtëpis nga familjarët e ti, nga se kishte gënyër se ka vdekur rrugës në depresion e sipër e ka goditur një veturë. Si duket ka psuar një goditje në trurin e mesëm dhe përpasoj tani vuan nga amnezia. Me qenë se ka ikur nga spitali, ju informojmë pra se nga pasojat e marra, ati më nuk i kujtohet as emri i ti, as të afërmit, as nga vjen dhe as gjë. Çdo e kaluar e ti ju është të fshirë nga truri. Pa, që të pori që mi ka posë bërgjë, po dhe fka mi pshipi me anë. Dhe bëjshë anë mi i shpijës që resë. Miru pa pshipi. A pa të keshë të i keshë? Jo, pa, kena i gjina me gjekon. Qyshu ka fshitru një babit kret kështu si bebet zhen kur gjoa? So nice! Okej, prane, ka me përkund babin. Ja, zdi qka o bo me që sezonën e ri. E tis, kush është sezona, na i motër e jotja është qarë. Babi! Babi jet! O të hon, dhe që qyri të hon! Pasim të në hem këra jet! Se t'kishe bo, mas meje, qysh bërë mas bo, bëstet, se t'mini kishe bo të t'lo stit më bërë! Si më bërë? Se roje, hojna vjen këta, qa prite! Ha? Pa i pota me që në rëzdi ku me tëm? Se këtu? Bobi! Ta është nuk këm një! Ta është nuk këtë jasë në rëna kush ka ma hi! Sko kush ma hi! A, këm të në ma hi në! A të e t'i vetë më shama? Pa blikë, bashkë! Hej, pa hati! Hati! Bashkë! Hati! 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 Ja, që Republikën kësa me mërë që t'me sentore, ke kanë me shumë? O, boja ti dirë ti nasoj, që të binë në venit ma t'miren, që kam i bu vetë ose? Vaj, mire ki e gjithë, mire ki, që? Vlojët, vlojët ka lujtë me menëve, kretë, nipi lëpë, mesa, qurë, kretë, kjo kikereska, që qëtë pite me kukureca, vesh kokoris kështë. Qere këta që është rikja, loqka, na, lak, lak, kje, e traf, krejt, kje, kjude, krejnice! Ti, ja, vëllak, ti, argjit. Ka?
Ti je ma e mira, shpirtja. Ma e mira, jo ti veç ditë kje që e kje qitë. Të notë nuk po mlem me fetë. Nuk i ka më në 20 vjetë. Policia! Ku, ku, edhe isha që jem policia dhe t'kallë zënë që jem policia. Qumë? A, që pëllim, jem a një vete bërë, në gjë! Aha, me temë shama. Që, qumë e bëjën? Qëtësi! A e dini mërë jo që Gjeko ka pësu amnezi? A e dini? Qa, ku ka ro? Që ka ro? O, s'ka ro. Po, i ka në ro. Me kërë. Bam, kryt në tukë. Ju kishë fshit ro, ka krejt. A ti qafu kishë mas shumë ti. E gjeta në malë, ju shvi minikali. Pra, e gjeta Gjekon e vasolla në shtëpi. Spikojtohet asgjë. Po me ndonë që jeton para të të shekuj. Pra, më dhëni, mos i dilni krejt për pora që shekini zanat ju? A mërdhesh? Po, po, po. Dilni ka njo, ka njo. Na shtaj kujtoheni. A kuptum? Kuptum. Ati, qkepnu, nërgonu. Kuptum, qkepnu, nërgonu. Nërgonu, më në shpej! Barbarda. Qek? A jemër, është rejtur ka herë në historitë e miteve legendare. Qetu, folë, budal. Eshtë, eshtë, Barbarda, se dhe. Ena zbrazër e ka zarin më të lartë. Bukuria jute nuk mund të bjetë si pas gjukimit të syritim. Vdis në mua, vdis e dashuria qore me ndimi lirë. Dashuria... Dhe qjeli e bëj njëri unë qjelor. Edhe atër kur s'ka rësirë për ignorancë. Oh, barbard. Oj, barbard. Oh, zgjohë në mua. Zgjohë se kam mjaftë. Mjaftë kohë për të vdekur në varë dhe për të fjetur në të. Shëndritoj yloj, dritoj nur. Se jo gjithë gjë që shëndrit është arë. Shuaj e mlefin të nëhepës. Ja, hom, deci, gërdilën e flesbe, gërdihone! Dhe fitën e ti vesh babi legendë është, a? E valla bashkë, boba legend e non maknot që një fitë, në gjithë nëjtë! Ku mund gjithë pak onorë? Gjithë nëjtë! Që brej? Qysh se drosh, pa qysh nuk kom zëve një herë me mi dhezë që shtu qira ta? Ali, Ali, gjithë, go, njësër, si ti dhezë pluqat e shporitit, kësi të qëtë sknuka, pa ti dhezë qirat nuk i lu. Se mëj bre? Ah!
Qere bre, qere bre, fshatareska që i ka vesh. Me një herë bre, fshatari qikën këqyr me vesh me bës një djallë, ha! Sa? Qe? Qe? Qe ku ka flejt? Që vëtë marrë dhe atje me flejt, po qe ku flejt? Qere, qe të shoha paresh? Sa? Haj më rëzat, po që hamomin temë të ki flejt. Gjek! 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 Oh, barbarda. Kur më rëbërë me fëmi, qka, kam pjetër me vite, oh, si që të rëmbesha. Oh. Gjek, ka fulë Allahile. Gjek! Qa e bre të folë që shto edhe dja aty zdëshe munal. Qërën qa po thëmë? Mikroval e kom shti shishën e bebës. Si të nëzehën që bon tling tling, vjen ma bjen nalë që dhe ti kip mi. Jo dhe qone. O, kam thëmë, fjallimi të pandërshmi të flenë vesh të budalaj. O, oh, gjume, o, oh, se gjvenitim këtë kohë. Gjek si e tra gramatik të fëllë në kalli. Zot. Qa prish dyjeja. Mam, mësh, a po të një Bobi? Qysh? A u ka të një, pa thëmë shtë... Po dhët, a po një Gjeku a është halon shekullin e tremlejnë. A shenë e rok, a i shpjë dhe ishtë halon që ashtë të lupë. Qëmëra e? Vecë marra shko që e këtë zbitalë. E, që metas me përme fjole lupë, se me njerë po të cilim. Boba. Mirë, more, që keni Allah ile. Oh, po kjo nuk e di. Që, Gjeko ka pësu amnestin? Oh. E kam një stu presidenti, a? Shoki luftës dihet? Mama, shpa, a presidenti kon të grokire ta? Se ljetë kërë, bre. Po ti atë e kon me kërë dhe ka shkil me kërë. Shbre, ka shkil me kërë Allah ile që e një të folë që a ka ndodhë të këtë shpi që a da. Ka dal, ka dal, ka dal, se ja keni bo gëllëmësh krejt, ja keni përzi. Që e oni i kalëzaj? Ngëm. Ha! Mare me robën kështë të vëllë, këta he! Po he, dhe! Veç, a ka mundësi që ci? A ka mundësi veç njoni me më kalëzu që apë ndodhë? Po, që a gjitë, a gjitë! Falë! Qka? A, e, që robë, robë. A din, hajde, hajde, ka, zhvendusim. Sa, din, sa, kur të robë ty... Pak që i rëzëve që rënë këmë, e, loj me t'lajmërun që Gjeko, atin mësi që e pu me t'vërën që kështë spenjëhe me qërë policia e murën, e, tham t'a bëjmë edhe ty një fërë, edhe t'hem kështë i edhe t'i smërën. Argent, a ka mundësi zamër pak ma shkort? Për mërë, Gjeko t'i ka rovë me kërdi kësh, edhe ka pësu amnesti. Amnesti, thuhët, jo amnesti, amnesti, mësë, Ku, ku, ku pa amnezi është kur i fshihët truni e si kujtohet kur gjo? Po dhe amnesti? Kua? Hapdi, që kje i bjen bobki, bobçki. Pas kam e dona ve jush me burë gjallë. Mirë, onaj për që ato kam thot bërbarda, vetit pi thot princi Lazi. Ku, ku mjera, unë tash dashnis mi anis pi filimit, ja. Ja, nuk moj, nuk moj dashnis prej filimit, nuk kam odurim, nuk kam nerva. Bro, edhe polici, polici, tha. Be boni. Bona, be boni. Tha, mësi shkani të tëngëllëmësh, për shkani një ka një nashta i kojtohi. Sa ashtu e traumën të zëni, adem? Kështë, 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 Ka bët më rëdaj? Ku kë këna kështë? Qka bre?
Shka bre, ta pa kujtë kam edhe me kone kom shlajfit, s'kojtë e kërë gjë? A se këshirëm pasha familin, hajt? A se këshirëm edhe? A te se të këshirëm se pa mene qene bëdhe, la? A se këshirëm? A te? Që mërë këtë të isha këtë? Që që shimë bëse zhabla, këtë dhe... O, Gjek, falë bre zamër. Gjek zamërëme. Falë nëjë zamërë shpirti e më falë, o, Gjek. Gjek, qërëm një herë, Gjek. Qëta me plasë? Princi Lazi? Princi Lazi, të lutin falë. Më falë shpirt, më falë o tri. Ajro, a du që është të që është bashë? Që me që është këshimë shëtë? A që të? Zënë robë, a plajta për shumë, kjo të rokë e fshime, për nje, që shumë bo gjeloze gjallë me të këgjere. Gjo! Bobi, në këmë një e shumë të këqirë, o babësh, e në një lërë. Gje! A po ullësh me një are këtu, ullë, isi një are, s'pe shë që s'pëna një. Babalus, Bobi, hej, Republika jom. Babalus, nuk kom një, a? A bash heq kurjo nuk i kujtohet, a? Se a kom e kujtunaj se mira, qirja mëtërën se me pas hup krahnit, londrën se delën së rektin sonit. Grun, e se i ka posyt vete ka zgjith, familje e devion. Fitesa, po, a? E devion të, a? Rujo pët një nonën ka tënë, e me le haqikës ja lënë e një devionte. Edhe i thët devionte, gëtë të nona, gëtë të gush nona deviontja jene. Edhe ati qka? As një zozë du me një. As ty. Gjek shpirt, gjek zemre, a me këqyrëm, gjek. Do me më pljas, ja, une nuk po moj moj, qëto ati qka? Kene, kujdeso një për Gjekun, unë po dalë jashtë, pa e rosë në pak në shtak filma. Shmerim. 100% që këtë babi jam është. Se mas i ti nuk pi kujtohen sanët, as më nuk këm kujtohen frajerat. Dy herë këm kalu me frajerat e një që s'mu kujtojshë. Babi jam. Mirë fort. Ma mirë që shtu si ljumë, qëre? Ma mirë. Se da mërë kesh pulla palire, po, a? Fatë ma minë qeshtë, që veç këshirë, që? Se shalë uvi. Bëllë mirë, mama. Vesh për dhimët se sa femën e ka posë, e tash nuk i nje. Qësh për mhidhët, mi të tim shu, bëks, me destyre, bëtëka! Halajin, arrejho. Ka dalë, se për tu na i kletë kujtesa. Se që kam ka bëki mu. Po që këm bujt ënë të njetën për ti, po as adem dhe moqë nuk ka bujt të bërë. A gjek lupa që jekun, so here, nëse kërë ku është është nëshë, që më gjekë e mja dhur rrugat për durve të gjithë, jam jepshë. Lëllot? Ja, i gore, heç për me që gjyzën e porët që ja ki vjetë bobit, që të ndavërin, unë e këtë punë dhe që bajtë mëllë, unë e... Qa ki i maj? Ha? Ajde në kërë këmë babi me kujtesë kështu si Gjek. Bërë dhe ta. Ha? Ajde në qka ka po. Jo, qka? Shurim, ha? Jo, harova. Halo, he, vesh jem të ju këshirë seria. Pa qysh bre kojt pe juve si ju kujtu, masin e në ropë së këtu, me te kopë, kitë farë bajote, me te hukë dika në majtë. Sa më së këtë në këtëja? Mire ki. Okej, unë e pra ka me hukë me babin. Gjithë qyshtë. Shka atje këshire, na ka zënë kërë vjenë në ropë. Hajtë, hapë në kitë farë për të është një materiali. Hapë gjunë në prue, le të hujnë atat prëne. Jam rimu. O, prënë, që në më të desë. I lëzë. Jo, të bujë vëtja. Hajtë, jo, dë, tre, një.
në atë kodë. E, i ndëruari, princ... Ilozi. Ilozi. Kemi urdhër të të përcjellim deri në kodrën në mbretrinë tuaj. Hajde, qoho! Qoho! Hajde, qoho! Hajde, qoho! Qoho! Qoho, qoho, qoho! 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 Hej, jes! Qe, mami? Robi! Qe? Gje kjo po kapem qene dere me qes, me në Republikën shkoni nalt! A që ta shëtë dhe zërë, a që ashtu po menesh një për mu që një e më të e... Pëqek, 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 pëqek,